Para ju po tash të opinioni dalë qesharak. Po, bindo që kur doni nesër hajdi, në zyre tem, jena 2026, unë e kam projekt 2028, 2029, në cëllin lejtar du mi transferu. Unë e kam projekt temin. Qëllimi jam është 2026, këta lejtar më transferu, 2027, këta lejtar më transferu, 2027, mundohen njëri prej tyre se lëndo, por e kam projekt çka ku marr, du më arrit. Vizion. Pra, du të paktën klube, du të pas një ide. Nuk ka nevojë më çu na me hipotetikisht po them. Ma shumë qët pjesë, a po ju penalizon pak që kjo pjesa e transferimit lojtarëve në luftën për titull, se besoj që e ki pak peng titullin e kampionit Superligë, e ke thonë më herët që ki dëshirë me fitu. Unë s'po them që po bëni gabim, se për mua edhe e kam lartësu edhe në media dhe në gazetë ku bëni edhe krejt. Ato që keni bu, po apo është ndesh edhe sepse nuk po shitni veç ju, po shisin edhe klube tjera. Megjithatë Llapi prim bindshëm për transferimin e lojtarëve të ri, po a ka më bu të ardhmen Llapi një projekt që edhe me shit, po edhe me kon pretendent luftu për Unë kam shumë ish kolegë të mi që kanë qenë në futboll. Me gjithë respektin për ta kum kalu mirë. Edhe gjatë takimit që kisha me ta, do të thotë kështu i folsha për futbollin, se mos u ngutni se futbolli është det ju thesha me në ujë ta mundi me harxhu. Futbolli nuk më në harxhon. Por bëni një vizion ide afatgjate, ku doni me arrit dy këtë vit, këtë vit, këtë vit, dhe do të fillu në bap, u rritë disa çmime, disa në futbollin e Kosovës që s'është, s'janë reale, dhe do të fillu në disa u largun, disa falimentun, disa ecën, vetëm do të thotë se Beka ditë që prej 2013 se vetëm unë në futboll të Kosovës. Beki është në ligë parë, asë një është superiore. Që këna qenë? Asë një president, asë një që menaxhon klubi, unë jam president, trener, vllon e kom president. Po të paktën që menaxhon një klub. Ideja është që duhet me pas ide ku do në marit. A, si klub, është shumë e vërtetë ato që a thu ti. A, unë e kom bo projekt vetit. Ma mirë është Llapi, ndoshta derisa të bën gjithë infrastrukturën përcjellëse, të bën një stabilitet financiar, të jetë pjesë e superiores, pastaj të pretendon me marrë titullin. Në kaq, unë të Llapi kish marrë titull që 4-5 vjet. Por ndoshta sot s'ishte Llapi hiç. Ka shumë klube që kanë investu bam bam ka marrë titull, ka falimentuar apo i kategorisë, cila është vlera e tina? Cila është projekti i tina? Është i dështum? S'është interesi jam Llapi me marrë titull kampionit e mushu. Ja, po ndërprej, po po veç ndërprej pak menaxhimi i mirë që drita, s'po pse dështon. Thojnë gjithë për Llapin. Po, është për diçka Llapin tjetër. kampion.